Të ndëruar shikues, për shëndetje, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dëshirojnë të shohin progres në procesin e dialogut në mënyrë që të angazhohen në antarësimin e mundshëm të Kosovës në partneritetin për paqe. Ambasadori Amerikane në NATO, Julian Smith, ka porositur sot se Washingtoni e vlerëson interesimin e Kosovës që të antarësot në partneritetin për paqe, por në nënvizon se janë të nevojshme rezultatet në dialog. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dëshirojnë të shohin progres në procesin e dialogut në mënyrë që të angazhohen në antarësimin e mundshëm të Kosovës në partneritetin për paqe. Ambasadori Amerikane e NATO-s, Julian Smith, porosit se Washingtoni e vlerëson lart interesimin e Kosovës që të antarësohet në partneritetin për paqe, por nënvizon se janë të nevojshme rezultatet në dialog. Our friends in Kosovo have also heard. Miqt tanë në Kosovë gjithashtu na kanë dëgjuar kur e kemi thënë qartë edhe me zë të lartë se ne duam që ata të vazhdojnë të investojnë në dialogun e lehtësuar nga BE-ja. Kjo është diçka se si aleatët e NATO-s ashtu edhe vendet anëtare të BE-s e mbështesin fuqishëm. Ata kanë përkushtimin tonë të plot për të qëndruar të angazhuar në rajon dhe ne do të bëjmë çfarë do mundemi për t'i ndihmuar atyre që të sjellin stabilitet më të madh në rajon. Edhe pak nga pak, ndërsa ne punojmë drejt qëllimeve të përkushtuar në atë dialog, do të mund të marrim në konsiderim çështjen e partneritetit për paqe. Por, për momentin, fokusi është që rajoni të ketë më shumë stabilitet dhe të shohim përparim në dialog të udhëhequr nga BE-ja. Nga 32 shtete anëtare, sa numron NATO-ja, 4 nuk e ka njohur Kosovën. Për pranimin e një vendi në partneritet për paqë është i nevojshëm konsenzusi të gjitha shteteve anëtare të aleancës. Partneriteti për paqë ndryshe është programi NATO-s për të nxitur besimin dhe bashkëpunimin midis aleancës dhe vendeve jo anëtare. Antarësimi në këtë program shërben si paradhom drejt antarësimit të plot në aleancën veri atlantike. Presidentja Osmani ndërkohë është zotuar se nuk do të ndalet lufta për drejtësi për viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Ajo ka thënë se dhunuesit menduan që përmes dhunës seksuale mund ta qëndërojnë Kosovën, por në fakt asnjëherë nuk kanë arritur dhe nuk do të arrijnë ta bëjnë një gjë të tillë. Këto komente presidentja i bëri në konferencën ndërkombëtare të organizuar nga Qendra Kosovare për Rehabilitimin e të Mbjetuarve të Torturës me rastin e 25 vjetorit themelimit, e cila po vazhdon edhe në këto momente. Stigma që përjetonin gratë e mbjetura të dhunës seksuale, heshtja, turpi, në familje ishte shumë e vështirë për të ballafaquar, jo vetëm për të mbjetuarit, por edhe për familjar, por edhe për ne si organizata jo qeveritare që punonim dhe vepronim në atë ku. Është vështirë me qenë në Kosovë, kur ke të mbjetuar tjerë që më kontaktojnë, e po në anën tjetër ka dhe të mbjetuar që me leq që nuk kërkohet nga ta, po vetëm ju premtohet që të aplikojnë për një pension dhe më ndeshkojnë, aplikojnë për pension dhe ju mohohet kjo. Dhe kjo është diçka që nuk mund me ja falë qeverisë time, duhet bëjmë pak më shumë për këta të mbjetuar. Edhe sot, me pranin tuaj, ju po e dëshmoni se duhet të luftojmë që historia mos të përsëritet. Përderisa e dim se nuk mjafton që thjesht ta kujtojmë të kaluarën, padrejtësit nuk duhet asnjëherë të kalojnë në heshtje. Përkundër traumave të pashlyeshme, të mbjetuarat e dhunës seksuale gjatë luftës kanë treguar forcë të jashtëzakonshme për të ndërtuar një jetë të re. Andaj krahas mbështetjes të përhershme të thellë e kemi mirënjohjen për to. Në një tjetër seancë të jashtëzakonshme, janë mbledhur deputetët e kuvendit e treta brenda në më pak se një javë. Në fillim të seancës, Partia Demokratike e Kosovës me një aksion simbolik ka vendosur kapele në ulësët e deputetëve të vetëvendosjes si simbolik e komunikimeve që pretendojnë biseda ndërmjet Dejona Mihalit e Nagib Krasniqit. Deputetët e vetëvendosjes sërish nuk ishin të pranishëm në sallë, ndërkaq opozita ka akuzuar pushtetin për procesin e llogaritjes së borxheve të kompanive ambalazhuese të ujit dhe për përgjimet e pretenduara të koordinatorës së komuniteteve në vetëvendosje Dejona Mihali me i shefin e Kekut Nagib Krasniqi. Vendosë edhe kur me ble rrymen e kur me shit rrymen.
Pro edhe shëtiblerën e energjisë elektrike, mos flasim punësimet, mos flasim një tenderet një burimor, që janë rrëth 105 milion euro për 2 vjetë që i ka bo keko. Pro edhe shëtiblerën e energjisë elektrike vendos dhe Jona Mihali kur me ndodhë në Kosovë. Thët fol me Ergysin, me drejtorin e korporatës energjetike shqiptare në shtetin shqiptar. Pra ndort kujna e kena sistemin ton energjetik. Kush vendos këtë vendin ton kur mu ble rryma, kur mu nëll rryma? Kush vendos në vendin ton kur mu lëshu rryma, kur mu nëll rryma? Për bes është situate mjerushme. Kjo pushtet i dështuar po ik edhe përgjësis që duhet të jep para qytetarit që e vëtoj me premtimin e madh se do të bëjnë qeveri me duar të pasuta dhe do të luftojnë korupcionin. Tani vet faktet e thojnë se kjo qeveri veç duar të pasuta nuk i ka. I ka zhytur thell në korupcion, madje në korupcion të shkallës së lartë. Por aferat korruptive të tyre po e gjejnë dritën e publikimit çdo ditë, sepse nuk fshihen gjatë. Në gjashem e kemi rastin edhe në temat për të cilën e kemi thirrur këtë seans, dëmtimin e buxhetit të shtetit nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, me një krye personazh Nasser Hafizi në miliona euro për shlyen e borxheve në format të kundërligjshme për kompanitë kosovare të amballazhuesve të ujit. Që ta zbardhim një skandal dhe super skandal i cili është i shumti në këto vite e që është me interes të publikut dhe qytetarve dhe zbatimit ligjit që të diskutohen disa çështje që janë kruciale në këtë temë. E para, cila është metoda e vendimarrjes në këtë qeveri? Cili është ndikimi i strukturave jo formale, parapolitike, në të gjithë vendimarrjen me parat publike? Cili është ndikimi i politbyros të lëvizjes vetë vendosje në shpërndarjen e buxhetit Kosovës dhe të zbardhet dhe të shpërftyrohet një herë për gjithmonë niveli më i lartë korruptiv në historinë e Kosovës që ka ndodhur. Deputetët e opozitës një konferencë për medje e kanë bajtur sot edhe para Radio Televizionit të Kosovës, duke e kritikuar ashpër transmituesin publik pasi theksuan se nuk e transmitoi në RTK1 seancën e jashtëzakonshme cilën e kishte thirrur opozita. Në këtë konferencë për media, deputetët e PDK-s, LDK-s dhe AK-s thanë se kjo flet për ndikimin e pushtetit mbi RTK-n. Po ashtu, opozita ka theksuar se mos transmitimi seancës është mbytje e zërit të deputetit dhe qytetarit. Opozita, edhe në rrethoja të objektit të RTK-s, e ka vendosur nga një kapele të zez. Sot, kur në kuvendin e Kosovës, do duhet me u shpërfasht një afer e cila i kap kesh përdorimin rrëth 20 milion euro, pra në këto momente Radio Televizioni Kosovës, qof drejtori general, qof Dejona, qof kushdo, vendosi që ajo që s'kishtë ndodhë ma herët, pra tash vendos Radio Televizion, tash vendos seancën e kuvendit Kosovës në një program periferik dhe duke mos se transmituar në programin qëndror. Kjo është e papranushme, se pikrisht sot të gjithë qytetarët e Kosovës dhe duhej me ndëgju dhe me pa se si vidhen nga kapelat e zeza 20 milion euro për mes ujt të pishëm në vendin tonë. Ne kemi thënë me ko që kapja e këti institucioni e ka qëllim devalvimin e vlerave në shoqëri dhe mbytjen e demokracisë. Sot është kulmi i paftyrësisë edhe të asaj pak shpresë që ka mbetë që dikush mund të frymoj lirshëm në Kosovën e lirë edhe të pavarë dhe të kryjë detyrat dhe autorizimet e tyre ligjore si pas moralit dhe si pas ndërshmërisë. Seanca nuk u transmetua në kanalin zyrtar të Radio Televizionit të Kosovës, që nënkupton mbytje e zërit të deputetit, fshehjen nga vërtetat të cilat pëndodhin
nga skandalet e shpërfaqura çdo ditë për afera korruptive dhe kjo do të thotë që mbytet edhe zëri i qytetarit përmes përfaqësimit të cilën kanë deleguar në kuvendin e Kosovës. Institucioni që jemi që po shihet mrapa është Radio Televizioni i Kosovës, i themeluar nga Kuvendi i Republikës Kosovës dhe ky institucion i jap llogari deputetëve të Kuvendit Republikës Kosovës. Seancat parlamentare janë detyrë, obligim ligjore kushtetues, të cilat duhet i përmbush ky institucion të transmetoj mesazhet e përfaqësuesve të popullit. Për shkak se deputetët janë të zgjedhurit e popullit dhe mesazhi kalon tek ta vetëm përmes këtij institucioni. Pas kësaj, RTK ka dhënë sqarimin e saj, drejtori i televizionit thot se RTK nuk e ka censuruar asnjë lajm, as fjalim, duke theksuar se konferenca e cila është transmituar sot në RTK 1 ishte planifikuar javë më parë të transmitohej me rastin e 25 vjetorit të themelimit të qendrës kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës. Do ta ndjekim vazhdim deklarimin e tij. RTK nuk e ka censuruar kuvendin. Asnjë fjalim të vetëm. Kuvendi është transmituar në kanalin e tretë të RTK-s. Ne në kanalin e parë kemi planifikuar javë më parë 25 vjetorin e qendrës kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës. Aktivitet ky, i cili është mbajtur sot dhe do të mbahet edhe nesër. Në mesin e folësve aty janë të mbjetuarat e dhunës seksuale që i ka kryer Serbia në Kosovë, do të flasin nobilistë të paqes, kanë qenë krerët të shtetit. Aty, në këto tri kanale që i kemi të gjuhës me gjuhën Shqipe, ne nuk kemi kanal të dedikuar për kuvendin. Prandaj, akuzat e tila, në një kohë kur në ekran fliste, një mbjetuar e dhunës seksuale e deputetet të mbajnë një konferenca ose protest ndaj RTK-s pse se ka transmituar kuvendin në kanalin një, mendoj që nuk janë gjeste të pjekura as politike. Tani të ndëruar shikues, në studio do të flasim me Flamur Kabashin nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Mirëseardhët, zoti Kabashi. Faleminderit për ftesën. Do ta nisim me seancat e jashtëzakonshme të Kuvendit të Kosovës. I kemi parë brenda pak ditësh tri seanca të jashtëzakonshme të Kuvendit të Kosovës, të cilat po merr pjesë vetëm opozita, e cila dhe në fakt i ka ftuar këto seanca të jashtëzakonshme, por jo edhe partia në pushtet. Si keni parë ju këto seanca? Po, atëherë, Kuvendi i Republikës Kosovës, pas mbledhjes në nënshkrimeve nga deputet në nënshkrimit nevojshme për organizimin e një seance të jashtëzakonshme, ka organizuar tri seanca të jashtëzakonshme, të cilat seanca të jashtëzakonshme dalin se kanë dështuar në mungesë të shumicës së nevojshme të deputetëve dhe shumicës parapar si nevojshme për votimin e një rezolute apo një dokumenti që ka propozuar opozita në këtë rast. Këto seanca, domethënë, i kushtojnë buxhetit të shtetit me organizim. Këto seanca në këto seanca marrin, domethënë, kosto dhe kanë kosto si seanca që organizohen dhe dështimi i tyre, jo vetëm këtyre seancave, por edhe çdo seance tjetër të Kuvendit të Republikës së Kosovës është mos planifikim dhe mos për mos diskutim apo mos harmonizim qëndrimesh, që të pak të seancat të jetë efektive dhe që të jetë e suksesshme, qoftë edhe me miratimin apo jo të një rezolute konkrete të propozuar. Është problem shumë shpesh që të harmonizohet pozita me opozitën, si në rastet e tilla kur një seancë i jashtëzakonshme ftohet nga partia që nuk është në pushtet. Po, pikërisht në rastet kur nuk ka harmonizim qëndrimesh, atëherë do të thotë thjesht duhet të ketë parasysh që të mos i shkaktohen, domethënë, kosto buxhetore shtisë me rastin e organizimit të një seance të Kuvendit të Republikës së Kosovës dhe një seance tjetër, domethënë, ose seancat e tilla të organizohen vetëm kur atëherë plotësohen, domethënë, ato kërkesat për kostet që të paktën të jenë prezent deputetët dhe të mbahet
seanca dhe të diskutohet në mënyrën se siç diskutohet në parlamente të botës përmes argumenteve dhe kundër argumenteve, por jo që të njëjta të dështojnë në fund të tyre në mungesë të korumit apo të votave apo të numrit të përcaktuar të deputetëve për të kaluar apo jo një rezolutë siç po ndodh në këto tri seanca. Këtë rezoluta nuk është një dokument obligativ dhe opozita ka konsideruar dhe ka mbledhur në nënshkrimet e nevojshme të cilën si mjet demokratik që e njeh dhe rregulloria e punës së kuvendit dhe ka ftuar këto seanca të jashtëzakonshme pavarësisht se partia në pushtet nuk po merr pjesë. Po, opozita do thotë me një farë forme i ka plotësu ato kriteret e parapara ligjore që të paktën të ketë 40 deputet në shkruz, apo sa është e përsaktuar saktësisht që të organizojnë këtë seancë, dhe me një farë forme mungesa e partisë në pushtet, po del të jetë shkaku i dështimit të këtyre seancave, sepse nuk kanë marrë pjesë dhe si rezultati i mospjesëmarrjes së tyre, kanë dështuar edhe këto seanca. Dhe kjo është një mesazh i keq, i cili përqohet tek publiku dhe gjithë shikuesit në përgjithësi në nivel vendi, që këto seanca po dështojnë radhazi këtyre ditëve. Mirë, zoti Kabashi, këto seancat të opozitës, të cilat janë thirrë si të jashtëzakonshme këtore ditëve, kanë ardhë si pasoje publikimeve të disa komunikimeve të cilat pretendojnë bisedime ndërmjet në një rënon Dejona Mihalit e Nagib Krasniqit, në anën tjetër janë bërë publike dhe komunikime që pretendojnë bisedime ndërmjet shefës së grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila dhe Igor Simiqit nga lista serbe. A i keni parë si fillim këto komunikime dhe si i keni analizuar ju në Institutin e Kosovës për Drejtësit, duke ditur se vazhdimisht merreni me këto tema dhe keni bërë edhe raportet të ndryshme ko pas kohë? Po, atëherë ne kemi shumë me pa që Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës, fillimisht ndaj zotit Krasniqit, konkretisht nga Gjip Krasniqit, tashmë ka dërzuar një akt akuzë në gjykatën themelore në Prishtinë, departamenti special, e për cilën akt akuzë tashmë është mbajtur dhe shqyrtimi fillestar, e në të cilin shqyrtim fillestar zotëri Krasniqi është deklaruar i plotësisht i pafajshëm. Tash është afati 30 ditë si afat kohor ligjor për kundështimin e provave dhe kërkesës për hudhje të akt akuzës, afat brenda të cilit palja mund t'i paraqes konkretisht zotit Krasniqi gjitha pretendimet e tija që është i pafajshëm dhe nuk ka ndërmarrë veprime inkriminuese në rastin konkret. Mirë po të njëjtën kohë, pas vendimit të gjykatës në rastin konkret që ta konfirmojë akt akuzën dhe të lëshohet në shqyrtim gjyqësor duke i labruar provat materiale apo personale, në të njëjtën kohë ndaj Krasniqit kemi pa edhe një proces tjetër hetimor që është duke zhvilluar Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës, e në cilin proces përmes komunikatës zyrtare Prokuroria Speciale na njoftoi që ka ftuar si dëshmitare zonin Mihajli, e cila me sa i di është zyrtare në kuadër të partisë në pushtet lëvizjes vendosje. Tash Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës ka njoftuar që e ka ftuar të njëjtin në cilësi të dëshmitarës dhe nuk nënkupton që fakti që i njëjti është ftuar në cilësi të dëshmitarës të mos se ketë statusin në të armën, statusin e saj si e akuzuar apo e dyshuar apo e pandehur gjatë procedurës penale. Por edhe që të mbetet vetëm si dëshmitare. Por edhe që të mbetet si dëshmitare, gjithsesi. Ne po ashtu gjatë këtyre ditëve kemi pa disa komunikime midis Mihajlit dhe Krasniqit, i cili është në pozitën e të akuzuarit. Tash duhet pasur parasysh që ne kemi një proces gjyqësor i cili është duke u zhvilluar në gjykatën themelore për Prishtinë, departamenti special, dhe e pakta të cilën mund të bëjnë zyrtar shtetëror apo dhe politikaj të caktuar si zyrtar brenda një partie në pushtet ose në opozitë, është që të distancohen nga komunikimet dhe nga bisedat me të akuzuarit dhe që gjithë procesin gjyqësor ta lënë në dorë që të zhvillohet në dorë të drejtësisë si institucione të pavarura e për cilat pavarësi garanton kushtetuta dhe ligji. Dhe në këto komunikime, nga jo që kemi parë dhe kemi parë në publik. A ka bazë për hetim, me që pretendohet se janë biseda në shqyre? Hetimin, domethënë, e ka në dorë Prokuroria Speciale e Republikës Kosovës. Dhe është besoj dhe jam i bindur fakti që edhe ka ftuar
të marrë dëshmin e saj si dëshmitare në prokurori, është duke mbledhur provat në drejtim të ndonjë vepre përkatëse penale. Mund të shikohet që mos e njëjta është përfshirë në veprën penale të ushtrimit të ndikimit, e cila si vepër penale sipas kodit penal në fuqi është e dënueshme deri në 8 vite burgim, por gjithsesi po them një herë jemi në fazën fillestare dhe hetimore dhe se prokuroria speciale jam i besoj dhe do duhet besojmë gjithë që do ta bëjnë rrugën e duhur dhe do ta ndryshojnë rastin dhe për faktin që ka kaq interes të madh të publikut kjo çështje, prokuroria speciale duhet të jetë në dieni që të paktën të ndajë me publikun informacione të cilat janë të ndarshme për publikun, por që nuk e dëmtojnë procesin e hetimor të cilin është duke zhvilluar. Pra, për faktin sepse pas publikimit të këtyre komunikimeve të cilat mediat pretendojnë se janë ndërmjet Mihalit dhe Krasniqit, prokuroria është dashur të deklarohet dhe të jap një sqarim. Apo jo vetëm për këto komunikime, drejt. Por për gjatë gjithë procesit gjyqësor dhe në gjitha proceset gjyqësore që ka zgjim të interesit publikut, ka interes të publikut, prokuroria si institucion duhet ta shqyrtojë mundësinë që të ndajë informacionin publikun, por informacionet e cilat nuk e dëmtojnë procesin hetimor. Ne kishim rastin Bajnska dhe edhe rastet e tjera që duhet jetë e vëmendshme që të ndajë informacione me publikun, por që gjithsesi informacionet e cilat nuk e dëmtojnë procesin hetimor i cili është duke u zhvilluar e që është në procedim e sipër. Po them këto komunikime jam i bindur dhe po besoj fuqishëm që prokuroria është duke jetuar dhe po besojmë që është duke jetuar edhe në qoftë në një drejtim të ndonjë vepër penale për kasin në cilën mund tjetë e përfshirë zonja Mihajlo. Në rasteve që konfirmohen këto komunikime se janë të sakta ashtu si që pretendojnë mediat që i kanë publikuar, përveç veprës që e përmende që mund të dyshohet si ushtrim ndikimi, a keni parë ju si njës të sistemi të drejtësisë vepra tjera në të cilat mund të implikoheshin palët gjithmonë nëse konfirmohet nga sistemi drejtësisë si diçka që ka ndodhë vërtet? Tash, këtu i kemi dy persona, dy subjekte cilat e kanë zhvilluar këtë komunikim. Dhe komunikimi është bërë nga zotri Krasniqi dhe nga zonja Mihajli. Zotri Krasniqi ka pasur pozitën e zyrtarit. Konkretisht ka qenë drejtor në Korporatën Energjetike të Kosovës në KEK. Ka pasur pozitë institucionale. Ka pasur pozitë institucionale dhe në rast se ka rënë në ndikim të ushtrimit, ndikimit nga zonja Mihajli, i njëjti ka bërë keqpërdorimin e pozitës apo autoritetit zyrtar pas ushtrimit të ndikimit që e ka bërë zonja Mihajli. Ndë kaq, nga komunikime, po them, fillestare që kemi pa dhe ka raportuar, del tjetë e përfshirë në këtë vepër penale, por nuk nënkupton që të mos jetë e përfshirë edhe në vepra të tjera penale, e për cilat besoj dhe uroj që prokuroria speciale duhet ta njoftojë publikun apo të paktën të jap informacione të cilat mund t'i ndajë me publikun, sepse po zgjon interes publik kjo si titull. Mirë, do t'ja lëm prokurorisë që ta kry punën e vetë në rast se konfirmohen dhe prokuroria merët me këto komunikime të cilat e përmenda që disa herë mediat pretendojnë se janë zhvilluar ndërmjet zonjës Diona Mihali dhe Nagib Krasniqit i shefit të Kekut. Në anën tjetër janë publikuar edhe disa mesazhe të tjera ndërmjet shefes e grupit parlamentar të vetëvendosjes dhe Igor Simiqit nga lista serbe. Në fakt, këtyre ditëve kjo është një prej temave më të debatuara në studio të televizive, këto komunikimet publikuara në media. Nga jo që kemi parë, kemi dëgjuar edhe një intervistë të zonjës Kusari Lila në një emision tjetër televiziv, ajo nuk e mohon se ka ekzistuar një komunikim me saj dhe Igor Simiqit. Këto komunikime, si keni parë, zoti Kabashi? Atëherë, edhe komunikimet e zonjës Kusari Lila me zyrtarin e listës serbe, nëse s'jam gabim ashtu, janë komunikimet të cilat me sa ku mujtë me pa dhe me kuptu, zonja Kusari e konteston autenticitetin ose originalitetin atyre komunikimeve dhe i konteston si të fabrikuara. Tash institucionet kompetente në Kosovë janë, cilat e vërtetojnë autenticitetin dhe originalitetin atyre bisedave telefonike, edhe në të tilla raste, besoj, shpresoj dhe uroj që institucionet tona të drejtësisë, konkretisht institucioni ndjekjes, këtë rast prokuroria, por edhe gjykata, në bashkëpunim, duhet që të shohin mundësitë në rastet të njëjtit janë të përfshirë për vepra penale. Është e vështirë për qytetarët që nuk e dinë të vërtetohet autenticiteti i... Ne kemi një agjension forenzikës Kosovës, i cili agjension me një urdhër të një prokurori të çështjes,
mund ti vërtetoj autenticitetin ose originalitetin e këtyre bisedave telefonike, apo mesazheve që janë shkëmbyer, që pretendohen, që janë shkëmbyer midis këtyre dy subjekteve. Dhe agjencia është një institucion shtetëror dhe ne jemi duhet jemi të prirur që të besojmë në dokumentat të cilat i prodhon një institucion shtetëror, kredibili i Republikës së Kosovës. Në këtë rast, agjencia jam i bindur dhe besoj fuqishëm që mund ta zbuloj autenticitetin e këtyre bisedave telefonike. Sa i përket veprimeve dhe deklaratave të cilat po i bën zyrtar shtetëror, Instituti i Kosovës për Drejtësi, IKD, gjatë javës kundër korrupsion vitit kaluar, kishte publikuar raportin e vet analitik, përmes cilave kishte thënë që deklaratat publike drejt sistemit të drejtësisë konsiderohen dhe konceptohen si ndërhyrje në sistemin e drejtësisë. Dhe në rastin konkret, dhe në rastet cilat po i shohim ditëve që po zhvillohen, por edhe më herët, deklaratat e partisë në pushtet konkretisht zyrtarëve qeveritar, duke jetuar etiketuar me emër dhe mbiemër gjyqtar dhe prokuror për punën që janë duke e bërë dhe po e bëjnë ditëve të punës, janë deklaratat cilat kuptohen si ndërhyrje në sistemin e drejtësisë. Vendosja e mohonit gjë të tillë vazhdimisht ka thënë se nuk ka bërë ndërhyrje në drejtësi. Till, përveç raportit ton, si institut që e kemi thonë, e kanë thonë dhe raporti progresit që minohet besimi publikut përmes këtyre deklaratave publike dhe kuptohen se ndërhyrje në sistemin e drejtësisë. Këta zyrtarë shtetëror, nëse nuk e kanë me dije, duhet ta kenë me dije një herë për gjithmonë. Këta nuk janë në pozitën e një qytetari të thjeshtë dhe të ndajnë opinion për një vendim të një gjyqtari ose të një prokurori. Të njëjtit kanë pozitën e zyrtarit shtetëror. Kanë pozitën një ministri, kanë pozitën një deputeti, një kryeministri apo një zëvendës kryeministre. Dhe pozita e tyre, deklaratat cilat i japin, janë deklaratat të një fuqie tjetër me një deklaratë që mund të hapë një qytetar i thjesht, një mendim thjesht që mund të hapë një qytetar. Dhe për këtë arsye nuk janë të peshës së njëjtë. Dhe për këtë arsye, këto deklarata duhet të ndalin njëherë për gjithmonë deklarata të drejtuara kashi punës që po e bën sistemi i drejtësisë. Kjo qeveri duhet të luftojë kuadrat Ministrisë së Drejtësisë, ndërtimin e mekanizave konkret adekuat për dhënien e përgjegjësisë, gjithmonë mekanizma në tërsi dhe në harmoni me konventa ndërkombëtare dhe ligjit aplikueshme ndërkombëtare, që të rritet dhënia përgjegjësisë nga ana gjyqtarëve dhe prokurorëve mbrana përmendur mekanizmave që na ndërtojnë, po jo të dalet të dilet me deklarata publike dhe të kërkohet përgjegjësi cili ka gjyqtar që e morr këtë vendim ose kush është ose prokuroria speciale po bën luftë ndaj punëve të mira të qeverisë. Kujtojmë, ne kemi pasur një deklaratë të kryeministit që ka thënë ftoi gjykatën kushtetuese dal në zgjedhje. Këto janë deklarata të papranueshme, janë deklarata të cilat minojnë besimin e publikut te institucionet e drejtësisë. Të cilat institucionet e drejtësisë, sidomos sistemi gjyqësor, Këshilli Gjyqësor i Kosovës me veprime të veta është duke mundu ta rimëkëm dhe ta rikthej këtë besim të publikut. Për këtë arsye IKD në raportin e vet ka kërkuar që këto deklarata njëherë përgjithmonë të ndalen. Jo, rallar ka pas edhe kritika për sistemin e drejtësisë se nuk është shumë efikas dhe një farforme i ka shtyër shumë proceset e ndryshme që ka mundur ndoshta ti marrë shumë herët. Si e komenton ju këtë kritikë? Për çdo lëshim ose për çdo dyshim për lëshim të një ose të një vendimit të dyshushëm të një gjyqtarës të një prokurori, janë instanca në brenda Këshillit Prokurial të Kosovës dhe Këshillit Gjyqësor të Kosovës, cilat instanca duhet të përdorë nga palët në procedurë që të njëjtit të thirrën në përgjegjësi. Ne kemi raste disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ne kemi vendime disiplinore të Këshillit Prokurial dhe Këshillit Gjyqësor të Kosovës për punë jo të mira të prokurorëve dhe të gjyqtarëve. Dhe të gjitha këto raste duhet të adresohen pranë mekanizmave përkatës adekuat. Por jo të dilet me postime në Facebook apo me komunikata apo deklarata publike dhe të luftohet puna e një gjyqtarë ose një prokurori. Asesi në këtë formë. Ne nuk themi që e kemi sistemin më të mirë në botë të drejtësisë. Ne vetë kritikojmë sistemin e drejtësisë. Mirë po janë mekanizmat konkret adekuat që kjo qeveri të paktën duhet të marrë veprime të forcoj të këta mekanizma për dhënje të përgjegjësi gjyqtarëve dhe prokurorëve dhe të këta mekanizma të raportohen këto shkelje. Por jo përmes deklaratave të cilat minojnë besimin e publikut në këto institucionet të drejtësisë. Një prej rasteve kur i është bërë thirrje shumë shpesh sistemi drejtësisë ka qenë rasti me sulmin Bajnës, kur është kërkuar që të ngritej akt akuzë. Akt akuza u ngrit fiks një vit kur u bë nga sulmi në Bajnës. Si e keni lexuar ju akt akuzën dhe
A keni informacione dhe në qëfar faze ka rritë këj proces? Po, atëherë, se përket akt akuzës në Bansk, ne kujtojmë rastin kishtë ndodhë në shtator të vitit të kaliumar. Dhe pak dit po bërë një vit, u dërzua dhe akt akuzë nga në prokurorit special. Nisi këdë, e kemi thonë edhe në përëndësimit e tjera dhe për e themi prapësërish, akt akuzë është dërzua një ko brenda, një ko mjaft të mirë optimale. Një ko të arsyshme optimale. 3 vjet janë ko mërënda të cilës prokurori mund të ahetoj i rastin dhe pastaj të ngritë akt akuzë. Këtë periudhë 3 vjeqare, zgjatin e kësaj periudhe dhe në 3 vjet, e ka bërë me ndryshime për kryshtë këtë qeveri. Dhe ishte tërstisht e pakuptueshme nga këtë qeveri, që e njëjta qeveri e cila me përbërjen e vetë deputetve e ka zgjatë periudhën e hetimit sa ka qenë duke zgjatë në 3 vite, delte dhe thoshte që të dorëzoj akt akuzën sa më shpejt që të jetë mundur. Më falni, por ju vetë keni zgjatë periudhën hetimore, që ja keni dhënë kohë dispozicionit me hetu prokurorit për me hetu rastin dhe me dërzu pas në akta kuzë. Mirë, akta kuzë është dërzuar... Mirë, pse bërë janë pushtet si pas jush, zoti Kaboshi? Une nuk e kuptoj, sinqerisht janë të pakuptueshme, ishin të pakuptueshme kërkesat e tyre që dërzuaj ku është akta kuza, pse nuk po dërzoj akta kuza, pse nuk kemi akta kuzë, më thonë veprime tila, deklarata tila cilat nuk duhet bënë, dhe deklarata tila mund të dikojnë në presion të një gjyqtarës të një prokuror, e që gjithsesi, pa marrë parasysh çfarë deklarata e prokurorëve dhe gjyqtarëve duhet të tregojnë profesionalizëm dhe ta gjykojnë dhe ta procedojnë rastin vetëm mbas shkretave të lëndës dhe provave që i kanë në dispozicion. Akt akuza në rastin Banska është dorëzuar, të akuzuarit janë deklaruar tërësisht të pafajshëm, procesi gjyqësor po vijnë ndaj 3 të akuzuarve, ndërkash për pjesën tjetër të akuzuarve konkretisht ndaj 41 personave fizik dhe një person juridik, gjykata tashmë ka vendosur gjykata themelore në Prishtinë. Departamenti special ka vendosur që t'i drejtohet me opinion gjykatës supreme, që të japë opinion sa mund të zhvillohet gjykimi në mungesë ndaj të njëjtë. A mund të marr tash kjo shumë kohë varësisht prej praktikave të tua? Tash gjykata supreme e Kosovës duhet ta ketë parasysh kompleksitetin dhe natyrën e çështjes në fjalë. Dhe unë po besoj shpresoj që një opinion i tillë nuk do të vonohej dhe nuk do duhet vonohet. Mirë, po në një të kohë ne po shohim një proces gjyqësor është duke vijuar ndaj këtyre 3 personave të akuzuar. Dhe këta 3 janë shpall, janë deklaruar të pafajshëm, ju është dhënë drejta për kundërshtim provave të akuzës në afat për 30 ditësh, e në afat cilin pala konkretisht të akuzuarit brenda cilit afat duhet i paraqisin për intendimet e tyre sepse janë të pafajshëm. Akt akuza është një afsh voluminoze, akt akuza ka një rrjell logjike të veprimeve të akuzuarve, akt akuza përfshin vepra penale të cilat konsiderohen si vepra më të rënda penale në kuadër të kodit penal në fuqi, e cilat vepra penale parashohen në dënimin në vërgim të përjetshëm. Veprimet e të akuzuarve prezent në gjykim, por edhe të akuzuarve të tjerë, edhe personit juridik firmës RAD, janë veprimet të cilat përfshinjen konkretisht me orë, vend dhe kohë të specifikuar dhe të saktësuar për ndërmarrjen e veprimeve për shkaktimin e atyre veprave penale, si veprave penale terroriste dhe shpërjarës së paras nga personi juridik RAD. Pra konsideroni se prokuroria në këtë rast të Bansës ka arritur të mbledh faktet mjaftueshme dhe ta bëjë akt akuzë. Ndaj që kemi pasur akt akuzë, ka prova të konsiderueshme personale materiale, ka një numër të konsiderueshëm të dëshmitarëve, ka prova materiale të konsiderueshme të panumërta, cilat prova i ka siguruar dhe po besojmë dhe po shpresojmë që të kemi një epilog të sakt dhe vetëm bazuar në ligjin e dispozita ligjore që janë në bazë të praktikës, sa mund të zgjasë ky proces i Banskës? Departamenti special i gjykatës themelore në Prishtinë, fatmirësisht, është një departament i cili nuk është i ngarkuar me shumë lëndë krahasimisht me departamente të tjera dhe me nivele të tjera të brenda për brenda gjykatës. Është në një pozitë paksa të lakmueshme dhe të mirë sa i përket ngarkesës së lëndëve, por nuk është në pozitën më të mirë të mundshme. Edhe ky departament ka ngarkesë. Dhe për këtë arsye, për shkak që është në një pozitë më të mirë krahasim me departamentet e tjera, brenda për brenda gjykatës të mbrojtur në Prishtinë, shpresojmë që rastet e procedurës shpejt, të kryhet shpejt, ndoshta në një kohë optimale, ndoshta edhe brenda një viti. Sepse kujtojmë, ne kemi vetëm 3 persona të akuzuar në proces, nuk e kemi një numër të madh të personave të akuzuar që mund të mungojnë në seanca. Personat të akuzuar janë në prapërgim, siguria e tyre është, domethënë, e kapshme, thjesht personat janë të siguruar nga ana autoriteteve në Republikën e Kosovës dhe shpresojmë dhe besojmë që procesi gjyqësor do të përfundojë në një kohë ndoshta në një periudhë një vjeçare. Zoti Kaboshi, ju falenderoj shumë që keni qenë sot me ne, do të kemi rastin të bisedojmë edhe herave tjera.
Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë. Do të vazhdojmë me lajmet e tjera të nderuar shikues. Ka vdekur generali i mbretërisë së bashkuar Mike Jackson, i cili në vitin 99 ka qenë komandant i trupave të NATO-s, të cilat pas 78 ditë bombardimesh ndaj caqeve serbe kanë hyrë në Kosovë. Lajmin e ka bërë të ditur ambasada e mbretërisë së bashkuar në Kosovë në rrjetin social Facebook. Kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se generali Jackson ka hyrë për gjithmonë në historinë moderne të Kosovës. Ai tha se jeta dhe kariera e tij ishte një e përkushtuar prej ushtarakut. E kryetari i PDK-s Memli Krasniqi e ka vlerësuar lart kontributin e tij në ruajtjen e paqes dhe stabilitetit në vend. Edhe kryetari i AK-s Ramush Haradinaj ka shkruar në rrjetin social Facebook se lajmi për shkuarjen e armshëm të generalit Jackson e ka mërzitur shumë pasi ai ishte personalitet që dha kontribut të jashtëzakonshëm që ditët e para të lirisë. Jackson në emër të NATO-s ka negociuar në Kumanov me ushtarakët serb për kapitullimin e Jugoslavisë. Ai shërbeu në Kosovë nga 10 qershori i vitit 99 deri më 8 tetor të po aty viti. Lazar Dejanovic është dënuar me 8 muaj burgim dhe 10.000 euro gjob për huliganizëm dhe sulm kundër personit zyrtar në protestat e dhunshme që ndodhen vitin e kaluar në veri. Ai e ka pranuar fajsin para trupi gjykues, derisa do t'i llogaritet edhe koha e kaluar në paraburgim. Gjyqtari Valon Kurtaj e shpalli vendimin mbi dënimin e formës së prerë, meqense palët theksuan se nuk do t'ushtrojnë ankesë lidhur me lartësinë e dënimit. E ndërkohë, Prokuroria Speciale ka ngritur akt akuzë kundër Dejanovicit më 15 tetor të këtij viti. Ministria e Financave ka bërë nënshkrimin e marrëveshjes në vlerë prej 12.6 milion eurosh me Bankën Gjermane për zhvillim. Ministri Ekuran Murati tha se projekti synon të mbroj shëndetin publik dhe të kontribuojë në mbrojtjen e ambientit. Projekti ka për qëllim të kontribuojë në menaxhimin e qëndrueshëm të mbetjeve në përputhje me parimet e mbrojtjes së mjedisit, si dhe të kontrollojë depozitimin e mbetjeve sipas strategjisë kombëtare për menaxhimin e mbetjeve. Projekti synon të kontriboj në mbrojtjen e burimeve natyrore, përmirësimin e shëndetit publik dhe reduktimin e gazrave serë. Kryesisht, projekti do të fokusohet në garantimin e infrastrukturës adekuate për menaxhimin e mbeturinave, pra në komunat Prishtin, Prizren dhe Gjilan, dhe vlen të theksohet se marrëveshja e grantit do të nënshkruhet sot nuk është vetëm në këtë drejtim, sepse prap kishim edhe një grant prej 90 milion euro nga KfW, marveshe që tashmë është ratifikuar, si dhe një marveshe tjetër me vlerë 1 milion euro, e cilat gjithashtu është ratifikuar. Ju e tini shumë mirë se sa është urgjente që të miren veprime, dhe mendoj, sidomos këtu në Prishtin, kemi du më thonë deponin e mirash, e cilë është në kolaps, dhe po shkakton shumë rreziqe për mjedisin, sepse, do më thënë, emitimi i gaseve është shumë i lartë, por edhe gjithashtu, do më thënë, edhe fluidet të cilat shkojnë në ujë, është më rëndësi që të veprohet më njëherë, po është, jemi të përgatitur. Sot në Prishtinë është bërë hapja e panajirit të ndërkombëtar të 24 me radhë Agrokos, që mbulon sektorin e agrobiznesit, ushqimit dhe të pijeve. Në hapje të këtij panajiri prezant ishte edhe kryeministri Kurti, i cili tha se ky panajir jo vetëm që i lidh bizneset me konsumatorët, por krijon mundësi të fortë mes teorisë dhe praktikës për studentët. E ministri i Bujqësisë Faton Peci tha se ministria, të cilën e udhëheq, e ka mbështetur këtë organizim për të cilin thot se krijon mundësi për fuqizimin e sektorit të biznesit.
E gjatë një takimi zyrtar në Budapest, drejtori i përgjithshëm i Agjencisë së Kosovës për akreditim Naim Gashi dhe presidentja e Komitetit për akreditim të Hungarisë Valeria Ksepe kanë nënshkruar memorandum bashkëpunimi në fushën e cilësisë në arsimin e lartë. Drejtori Gashi ka thënë se ky memorandum bashkëpunimi është një lajm i mirë për cilësinë e arsimit të lartë dhe dëshmi për ndërkombëtarizimin e sistemit të arsimit në Kosovë. Ndërkaq presidentja Ksepe potencoi rëndësinë e këtij memorandumi për cilësinë e arsimit të lartë sipas objektivave të zonës evropiane të arsimit lartë dhe shprehu gatishmërinë për ta përkrahur këtë agjenci në arritjen e objektivave të saj. Do ta vazhdojmë tani edicionin me një lajm nga Shqipëria, ku 16 migrantët e parë kanë arritur me një anije të marinës italiane. Ata do të strehohen në dy qendrat e ngritura nga Italia në Shëngjen dhe Gjadër, sipas marrëveshjes së nënshkruar nga kryeministrat e vendeve përkatëse. Grupi i parë i migrantëve prej 16 personash kanë arritur në portin e Shëngjinit në Shqipëri me një anije të marinës italiane. Në këtë grup të migrantëve janë 10 persona nga Bengali dhe 6 nga Egjipti. Këta migrantë do të vendosen në qendrat që drejtohen nga italianët. Dy qendrat e ngritura, njëra në Shëngjin e tjetra në Gjadër, janë ngritur nga Italia pas një marrëveshje të nënshkruar nga kryeministrja italiane Giorgia Meloni dhe homologu i saj Edi Rama. Qendrat ishin paraqitur të hapeshin në maj, por për shkak të vonesave në ndërtim dhe atyre procedurale janë vonuar. Ato tani janë të gatshme të pranojnë 400 migrant nga 800 sa e kanë kapacitetin, kur të jenë plotësisht të funksionalizuara. Në këto qendra do të vendosen vetëm burrat që janë me prejardhje nga vendet të sigurta, derisa gratë, fëmijët dhe personat e sëmur do të vendosen diku tjetër. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky paraqiti një plan për t'i dhënë fund luftës me Rusin, duke kërkuar forcimin e ushtrisë dhe mbështetjen e NATO-s. Kremlini e refuzoi planin duke thënë se Ukraina duhet ta pranojë dështimin e saj. Me këtë dhe me lajme tjera nga bota do ta përmbyllim edhe për sot magazinën Info Plus. Do të shihemi nesër. Mirupafshim. Presidenti i Ukrainës prezantoi në parlamentin e vendit të tij një plan fitorie që synon të përfundoj luftën me Rusinë dhe të forcoj pozicionin e Ukrainës. Ky plan sipas Zelenskit mund të përfundoj konfliktin deri në vitin e ardhshëm. E pikat kryesore të planit janë: ftesa zyrtare për antarësimin e Ukrainës në NATO, heqja e kufizimeve nga aleatët për goditjet me rrezet e gjata në Rusi dhe vazhdimi i operacioneve ushtarake ukrainase në territorin rus. Paketa strategjike për frenimin e Rusisë në territorin Ukrainas, pa përdorimin e armëve bërthamore. Si dhe mbrojtje përbashkët e resurseve natyrore kritike të Ukrainës nga SBA dhe BEI. E tri shtresat e tjera të planit mbeten sekrete dhe do të ndahen vetëm me partneret ndërkombëtar të Ukrainës. Zelenski kritikoi ashpër Kinën, Iranin dhe Korenë e Veriut për mbështetjen ndaj Rusisë, duke i quajtur ata një koalicion kriminalesh. Ai planifikon të paraqes këtë plan e samitin e BE-s të enjtën. Dërsa zëdhënësi i Kremlinit e përshkroi planin si një iluzion dhe deklaroi se Ukraina duhet të qetësohet. Sipas Kremlinit, e vetmja mënyrë për të dhënë fund luftës është që Ukraina të pranojë dështimin e politikës së saj aktuale. E Zelenski vazhdon të kërkoj tërheqjen e plotë forcave ruse pa asnjë kompromis për territor. Izraeli ka ndërmarrë sulme ajrore në Beirut të Libanit për herë të parë pas 5 dite, ndërsa ka thënë se në shënjestër kishte armët strategjike të Hezbollahut të fshehura në tokë në zonën jugore Dahije. Ndërkohë që Izraeli ka vazhduar sulmet edhe në zonat tjera të Libanit, derisa autoritetet libaneze kanë njoftuar për 18 viktima. Ndërkohë që po vazhdon lufta e Izraelit në rripin e Gazës kundër Hamasit. Dje, Shtetet e Bashkuara i kanë dërguar një letër të ashpër Izraelit, ku i kanë bërë thirrje që të lejojë hyrjen e ndihmës humanitare në Gazë, përndryshe do të rrezikon ndihmën ushtarake amerikane në mas të caktuar, diçka që Izraeli duket se e ka marrë seriozisht, pasi kamionet e parë me ndihmë tashmë kanë hyrë në veri të Gazës. Kjo është ndihma e parë humanitare që hynë në Gazë në dy javë.
Megjithatë, zyrtarët e OKB-s kanë raportuar se 28 kamion me miell, përfurra buke dhe një cisternë me karburant kanë hyrë në vendkalimin kryesor verior të dielën, ndërsa të martën 30 kamion janë dërguar drejt vendkalimit kufitar, por vetëm 12 që ishin të ngarkuar me ndima janë lejuar të kalojnë kufirin. Ka shpresë se ndima tjera do të futen në gaz sot nga Veriu, por edhe nga Jordania, diçka që Washingtoni ka kërkuar nga Izraeli, garanci se kjo rrugë për në gaz për hyrjen e ndimave do të jetë plotësisht e hapur. Sa i përket luftës së Izraelit me Iranin, ministri iranian i punëve të jashtme Abbas Araghchi mbrëm ka biseduar me sekretarin e përgjithshëm të OKB-s Antonio Guterres, të cilit i ka thënë se Irani është i gatshëm të përgjigjet nëse Izraeli e sulmon Iranin.